Mirë, do të zhvendosemi tani në hapësirën e intervistës, do të zhvillojmë një bisedë në studio me Zotin Arsim Sinani, që është drejtues i Qendrës për Marrëdhënie Ndërkombëtare dhe Studime Ballkanike. Përshëndetje, falenderoj që jeni në studio. Përshëndetje, kënaqësi gjithmonë të kthehem në studion tuaj. Maqedonia po kalon në disa ndryshime rrinjësore, edhe të kushtetutës edhe në aspektin të asaj çfarë po ndodh në rajonin e Ballkanit. Nga gjithë këto lëvizje, marë parasysh ndryshimet kushtetuese, marrëveshjen për emrin, por dhe ligjit për gjuhën, çfarë po ndodh me shqiptarët? A përfitojnë ata nga këto ndryshime? Të jemi sinqertë, marrëveshja e Prespës zgjidh problemet mes grekëve dhe maqedonëve dhe realisht u ishtë një lojë aksit Beograd, Athinë, Moskvë, Shkup që të dëmtohet identiteti shqiptar. Shqiptarët do të thotë nuk ishin të knaqur nga kjo marrëveshje për arsye se preke identiteti dhe qenje e tyre në Republikën e Maqedonisë. Por duke pas parasysh se ne kemi një partneritet me miqët tanë perëndimor, ne mbështetëm këtë marrëveshje, pavarësisht nga mangësitë të cilët i ka. Realisht momentet e fundit u shpëtu diçka dhe ajo më e rëndësishme është se u shpëtu identiteti shqiptar. Pala Maqedonisë e luajti bukur, duke ndërtu identitetin e vetë shtetëror dhe duke dasht të shkel mbi identitetin shqiptar. Por e vërtetë është se opozita shqiptare paraprirë u thequr nga lëvizja Besa dhe Alianca për Shqiptarët deri në momentet e fundit luftun dhe nuk lejun që ndryshimet kushtetuese në Maqedoni të kalojnë vetëm në favor të maqedonësve. Ne e pamë të që deri në një debat për çështjen e shtetësisë, si ka qenë konkretisht, nuk sankcionoheshin etnitë e tjera që përbëjnë? Po ndigjoni, problemi është se ne do të duhesh të quhemi maqedonas dhe lëvizja Besa këtu lozi mirë dhe nuk pranoi dhe deri në moment fundit nuk pranonte që do të votojë dhe u votu vetëm momentin kur lëvizja Besa e pranoi, do të thotë që kryeministri të rishikoi dhe u vendos që do të thotë në dokumentet të jetë shtetësia, do të thotë Republika e Maqedonisë Veriut, ndërsa kombit mbetet kombi shqiptar, një graf e re që i vendohet letër njoftimi, ndërsa të pasaporta mbet do të qytetar të Republikës Maqedonisë Veriut dhe mbetet që më të tjetë shihet se si do të përmirsohet. Kjo është e para dhe e dytë është çështja që kishtë të bëjt do të thot me diasporën. U vendos që edhe diaspora shqiptare tjetë, ndërsa edhe të preambulla ishte do të thot qëndrimi Aliancës për Shqiptarët që nuk është ma vetëm Maqedonasit të preambulla, po është themelust Maqedonis janë populli Maqedonas, pjese popullit Shqiptar, e kështu me radhë që është një avansim më të tje, për themi drejtën nuk është përfundim do të thot i kauzës Shqiptara, po të themi që Shqiptarët jenë të barabartë në Republikën e Maqedonisë, pse jo që edhe të jenë themeltarë, dhe kjo është synimi kryesor i Shqiptarëve të Maqedonisë. Ne duhet të pranojmë, Maqedonia nuk mund të egzistoj si një shtetë monoetnik i cili thiret se është shumë etnikë apo multikulturar dhe nanën tjetër i diskriminon Shqiptarët. Synimi i Shqiptarëve është i qartë, ne dëshirojmë të jemi themelus dhe në vitet në vijim do të punojmë në këtë drejtim. Dhe realisht me këtë marrëveshje dhe me mos votimin e opozitës shqiptare deri në momentet e fundit ishte sinjal i qartë edhe për perëndimin se çështja shqiptare mbetet e hapur Maqedoni dhe shqiptarët do të synojnë që Maqedonia të jetë shteti i tretë i shqiptarëve në Ballkan. Dhe pala tjetër duhet ta kuptoj mirë, maqedonasit duhet ta kuptojnë se përballë serbëve, grekëve dhe bullgarëve vetëm me shqiptarët mbijetojnë, por jo në këtë formë si është organizuar Maqedonia, për shkak se maqedonasit dëshirojnë të dominojnë mbi shqiptarët dhe shqiptarët tani më 40% nuk e pranojnë këtë rol dytësor, po ashtu duke pa dhe pozitat e forta të shtetit shqiptar, po edhe të Republikës Kosovës, dhe normal që edhe ne kërkojmë jetë më të mirë dhe kërkojmë që të bashkëqeverisim. Dhe elementi kryesor është që shqiptarët janë themelues. E qartë. Përmendët fakt rolin e dy partive, njëra në opozitë, por nuk folët për rolin e bashkimit demokratik për integrim në këtë pjesë. Po, mund vjen keqë, unë e kom dashta kursej, zotin Ali Ameti, po pasi ju po më pytni, roli tyre është i pa qartë dhe unë e pys nga kjo studio, ku je Ali Ameti, qëfar ndodhen me ty, pse gjatë gjithë këti procesit nuk ishe i hapur dhe nuk insistove që të përmirsohen, për shkak se nëse do të bëheshin bashkë, nëse do të bëheshte bashkë faktori shqiptar në hapjet kushtetutës, ne mund përfitonim më tepër, por fatkeqësisht bashkimi demokratik për integrim është në fund të
përfundimit të karierës vetë të qeverisjes gjatë 16 vjeçare, ka një lodhje të madhe, funksionar të korruptuar, njerëz të cilët nuk kanë ide se si ta lëvizin doktrinën shqiptare në Maqedoni dhe fatkeqësisht BDI-ja nuk arriti këtë ta imponoj, për shkak se e keni parasysh, BDI-ja qeveriste me VMR-on. Njerëzit e VMR-os po dënohen, sot po amnestohen, ndërsa askush nga njerëzit e BDI-s nuk u pret. Prek, nëse e themi që VMR-oja ishte inkriminume, parashtrohet një pyetje, vetëm VMR-oja ishte inkriminume, nuk ishte inkriminume njerëzit e Bashkimit Demokratik për Integrim. E paspjegueshme gjatë gjithë këtij procesi se si zëvendës kryeministri Gjumash, do të thot Bujar Osmani asesi nuk arriti që të imponoj politikën shqiptare. Dhe do të thot kjo çon mu deri te një pikë se pjesa më e madhe e funksionarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim janë të kapur me afera të ndryshme korruptive dhe mendoj se kjo është arsyeja kryesore dhe mendoj se në zgjedhjet e ardhshme BDI-ja do të kalojë në opozitë për shkak të mos pasjes ide se si ta lëviz doktrinën shqiptare në Maqedoni. Në kaq ligji për gjuhën shqipe, bashkë kemi diskutuar edhe në komunikimet me Skype, ju mbeteni kundër ndryshimeve me ligj, pra do të preferoni ndryshimet kushtetuese. Gjithsesi, pas shumë peripecive, ligji u miratua pas refuzimeve të një pasishme nga presidenti. Mund të jetë një hap pozitiv, ndonëse jo i duri? Jemi të sinqertë. Gjuha Shqipe avansoj me ligjin e ri, avansoj dukshëm me ligjin e ri, dhe kjo është një presioni i madh i opinionit publik i opozitës shqiptare, i diasporës shqiptare në Amerikë dhe në Evropë, po edhe një presioni i madh i medjave të cilët e detyruan që do të thotë koalicioni qeveritar me daljen e ndryshimeve kushtetuese në gazetën zyrtare u detyru që të ofroj edhe shqiptarve diçka. Dhe ky ligj kaloi ashtu si kaloi. Por, të jemi të sinqertë, nëse ne themi që gjuha shqipe në Maqedoni është plotësisht zyrtare, kjo nuk është e vërtet për shkak se nuk është në kushtetut. Dhe unë do të bëj një parantez apo një paralele. Nëse ne liçenit të Ohrit i themi deti Adriatik, atëherë do të thotë jemi në një krizë të thellë. Prandaj mendoj se ky është një avancim i mirë, ky është një lojë shumë e mirë e shqiptarëve, por përpjekjet e shqiptarëve nuk do të përfundojnë derisa gjuha shqipe të bëhet plotësisht e barabart. Gjuha shqipe mos të ketë kufizime në Republikën e Maqedonisë. Ja, po paranshtroj unë disa paranteza këtu. Çfarë do të ndodh me shqiptarët që janë në 20% në manastir? Çfarë do të ndodh me shqiptarët që janë në 20% në Ohër? Çfarë do të ndodh me shqiptarët të cilët janë në 20% në Prilep? E kështu me radhë, e kështu me radhë. Pra ka shumë zona që bëhet e pamundur. Problemi është për shkak se kufizimet, nëse ju vendosni kufizime, atëherë kjo nuk është plotësisht zyrtare, edhe pse avansohet në institucionet, tani do të mundet kryetari i parlamentit flet në gjuhën shqipe, nuk e dija do ta përdor drejtën e tij, deri tash ai s'ka pas drejt flasë në gjuhën shqipe. Në qeveri do mund të flitet, në polici, në ushtri, por pa, është zoti Xhaferi mban një flamur shqiptar në zyrë. Po zoti Xhaferi mund të mbaj flamurin shqiptar në zyrë, por zoti Xhaferi është zyrtar Maqedonas dhe deri tash nuk e ka treguar. Tani do ta shohim se si do të sillet në parlament Maqedonisë, a do ta mbroj atë flamur shqiptar dhe gjuhën shqipe që është gjuhë shumë e bukur, edhe nga këtu ja po u dërgojmë një mesazh sot, kur do të merreni seriozisht me muzeun e alfabetit dhe atë gjendje të mjerë atje ta përmirësoni dhe kur do të merreni seriozisht me shqiptarët e manastirit dhe të prespës të cilët mësojnë në gjuhën maqedone? Kur në Veles shqiptarët do të kenë shkollë në gjuhën shqipe? Do të thotë të gjitha këto problemet nuk është puna ta mbajsh flamurin përmbi tavolinë, edhe realisht ta realizosh doktrinën Slavo Maqedone. Ne dëshirojmë që ne në kuadrë shtetit kemi doktrinën tonë. Kanë shansë të i përmirësojnë këto gjëra, dhe une jam kundër këti patriotizmit të rejshëm të politikanëve shqiptarë, të cilët këndojnë me çifteli, ndërsa natën bëjnë alergji për Rusinë. Duhet jemi të sinqertë, Maqedoni, një pjesë e klasës politike shqiptare, ka qenë shumë e afërt me Rusinë. Me çiftelin duhet bëjmë kujdes, se nga UNESCO... Kjo të regon se sa ne jemi
institucionalist. Ne mashtrohemi për gjërat vogla. Ky është problemi madh me shqiptarët e Maqedonisë. Shqiptarët e Maqedonisë janë në kërkim të një elite të re politike, e cila nuk do të jetë e kapur dhe e cila do të realizojë doktrinën e vet. Shifeni me 4 deputet të opozitës shqiptare, të lëvizjes Besa dhe Aleancës, dhe pozicionimi tyre deri në momentin e fundit që nuk lëshon pe, u kalun disa gjëra që janë esenciale. Çfarë flet kjo? Po sikur 20 deputet shqiptar të bëheshin bashk, çfarë rezultati do të kishim? Apo në të tjetrën, Maqedoni nuk mund të kalojë asnjë liç nëse shqiptarët kërkojnë votim dyfisht dhe është badinteri. Do të thotë shqiptarët nuk i përdorën këto elemente. Pushteti shqiptar Maqedoni është i lodhur. Besomni që ne jemi vra, kemi vdek, kemi dhanë jetën për flamurin kombëtar, i kemi dhanë Shqipërisë, ministrin e parë të mbrojtjes, kemi dhanë gjithë ato figura, por ne kërkojmë që zyrtarët shqiptar në Maqedoni të jenë pjesë e platformës shqiptare. Partitë politike shqiptare nuk e panë të arsyeshme, edhe gjatë gjithë këtij procesi ta mbledhin tavolinën dhe diskutojnë si burrat. Dhe vetëm zoti Ameti e shifshim ne me çifteli dhe në anën tjetër shqiptarët nuk përfituan nga ky proces asgjë. Prandaj mendoj se zyrtarët shqiptar në Maqedoni duhet të jenë të vëmendshëm dhe mos na prezantojnë fitore të mëdha kur realisht këto nuk janë fitore të mëdha. Është hapje një procesit, është mbetet hapur çështja shqiptare në Maqedoni, por edhe te marrveshja e Ohrit, edhe te gjuha shqipe, edhe te ndarja vertikale e pushtetit të Maqedonisë ne kemi probleme serioze. Për shkak se shqiptarët shumë lehtë atje kur shkojnë në pushtet dhe në shku pa akomodohen. Dhe sillen maket si zyrtarët Maqedonës. Do duhet që të sillen si zyrtar shqiptar dhe të dinë se pse kanë shku atje në Shkup. Nuk kanë shku për të pas një vetur luksoze, për të pas një zyrt bukur, një sekretaresh, po kanë shku për të jetësu idealet e shqiptarve të cilët ranë në vitin 2001, idealet e shqiptarve që në vitin 1968, shqiptarët të cilët mbrojtën ideale në vitin 81, shqiptarët që mbrojtën ideale 92, deputetët shqiptarë në parlamentin e Maqedonisë nuk e pranun kushtetutën që sot u hap në vitin 92, e kontestun deputetët shqiptarë, dhe sot patën rastin që t'i përdorin të gjitha mekanizmat që shqiptarët të jenë themelues të Republikës Maqedonisë të Veriut dhe këtë partia në pushtet nuk e përdori. Unë nuk e kuptoj, seriosisht nuk e kuptoj, zotin Ali Ametja nuk e kupton se është boj lodhshëm për shqiptarët dhe se me atë elitë politike po e randon doktrinën dhe po e dëmton qenjen e shqiptarëve të Maqedonisë. Shqiptarët Maqedoni kanë të drejtë plotësisht si në këtë proces që treguan se janë të fuqishëm dhe mund të arrijnë edhe me 2 deputete, edhe me 4 deputete të bëjnë ndryshime rrensore, mendoj se me drejtë në pranverë do të kërkojnë që të ndryshojnë dhe të bije pjesa e pushtetit që bën fjalë të thotë për BDI-n dhe satelitet e saj të cilët pa kurfar kushte futen në qeverinë e Maqedonisë. Përmendët përpjekjet për doktrinën shqiptare sot dhe në ditët që kemi lënë pas janë marrë në pyetje ish komandant të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Sot ishte rasti zotit Sami Lushtaku. Prezidenti tha që e quajti të pa drejt këtë proces. Bashkohesh me të? Unë kam vështirë të flasë për këtë proces, për shkak se ju gjoj e dini, unë kam punu shumë afër me zotin Arben Gjaferi në shekullin e kaluam, dhe në kohën e luftës Kosovës kam punu afër, dhe të thatë, me drejtues të ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe kemi dhanë një mbështetje të madhe në atë kohë. Keni parasysh që shqiptarët Maqedoni kanë dhanë një kontribut të madhe, shumicën e këtyne njerëzë unë i njo. Lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës ka qenë një luft e drejtë, një luft për qlirim, një luft për të mbrojtë vatrat tona shëkullore. Nuk mund të dënohet edhe kriminelli edhe viktima. Ne jemi në rastin e viktimës. Mas pari do të duhet në dënoheshin kriminellet sërbë, të cilët e solën ashtu si e solën, por politika sërbe o shumë agresive edhe mundohen që edhe humbjet e tyre t'i paraqesin si fitore. Mendoj se proceset që janë hapur atje, të gjithë njerëzit të cilët do të shkojnë atje, do të duhet shkojnë balngritur për shkak se kanë mbrojt vendin e vetë, kanë mbrojt teritorin e vetë, kanë mbrojt dheun e vetë, dhe nuk kemi pse të turpnohet
shohemi, ajo gjykatë do të duhet fillonte me kriminalet sërbë. Ne kemi dje Reçakun, edhe sot asnjë dënum nuk kemi për Reçakun. Do të thotë, mendoj se është një proces i cili do të përmbyll një herë për gjithmonë çështjet dhe pretendimet e Serbisë, kinse ushtria çlirimtare e Kosovës ka bërë krime. Në Kosovë ka një krim, krimi ka emën dhe mbiemën, dhe ky krim quhet Republika e Serbisë, ushtria dhe armata e saj e cila ka bërë krime në Kosovë, dhe do të duhej të kihet parasysh edhe në negociatat të cilat do të zhvillohen matutje, se Serbia është në pozitën e humbësit. Dhe tani, nga një pozitë e humbësit, Serbia mundohet që të dënoj njerëzit e luftës që për mendimin tim mendoj se është një dëm i madh. Po faktori ndërkombëtar, nëse dëshiron që Serbinë ta joshe për të bërë pjesë e NATO-s edhe për të qenë pjesë e BE-s, nuk është mirë që ti viktimizoj shqiptarët për një interes dhe të që të mbaje gjo strategikisht Serbinë këndë, është gabim i madh. Zoti Sinani, falenderoj edhe njerë për intervistën. Knaqësi.